Edhe pse Ministria e Punëve të Brendshme doli me shpjegim zyrtar se çfarë ka ndodhur me zëvendës ministrin teknik për punë dhe politikë sociale Dime Spasov 2 natë më parë, prej VMRO-DPM-s ende po presin epilogun e hetimit nga institucionet. Antari i Komitetit Qendror të Partisë në pushtet, Antonio Miloshovski, thotë se në Ministrinë e Punëve të Brendshme kohës së fundit po mbizotron një politizim. Stavot në VMRO-DPM e sleden. Qëndrimi i VMRO-DPM-s është se partitë politike nuk duhet të hapin hetime dhe të sjellin gjykime për cilin do incident, siç e bën në 2 ditët e kaluara. Secili hetim duhet të jetë punë institucioneve dhe e njëjta duhet të pranohet nga të gjithë. I pyetur nga televizioni 21 se ekziston mundësia që Dime Spasov të mos jetë pjesë e listës së kandidatëve për deputet nëse nuk pastrohet çështja deri në publikimin e listave, Miloshovski tha se këtë e vendos Komiteti Qendror i partisë. Listat e kandidatëve i përpilon Komiteti Qendror i VMRO-DPM-s në konsultim me komitetet komunale nga partia jon politike dhe jam i sigurt se deri në atë moment do të keni një fotografi të qartë dhe në listat tona do të jenë njerëz të spikatur të cilët në punën e tyre kanë kontribuar në përmirësimin e standardit jetësor të qytetarëve të këtij vendi. As partneri i koalicionit Stefçe Jakimovski nuk e di se çfarë ka ndodhur me zëvendës ministrin Spasov. Ai thotë se vendimin se a do të jetë pjesë e listës për kandidat zëvendës ministri aktual duhet ta marrë VMRO-DPM-i. A do të kërkoni nga partneri juaj i koalicionit që Dime Spasov të mos jetë në pjesë e listës së kandidatëve për deputet për arsye morale? Sinqerisht nuk e di se çfarë ka ndodhur me zotëri Spasovin, por çfarë do të ketë ndodhur, ai vendimi përket VMRO-DPM-s. Kanë reaguar edhe nga sektori civil. Aktivistët Pavle Bogojevski dhe Vlatko Vasil i bën thirrje Spasovit që të jap menjëherë dorëheqjen nga posti i zëvendës ministrit. Ata thonë se funksionarët e partisë në pushtet u munduan që edhe një herë t'ia hedhin drejtësisë. Më shumë se 20 orë më vonë avokatët e tij dhe makineria propaganduese e VMRO-DPM-s menduan nga njështën e re se Dime Spasov ka qenë i sulmuar nga kriminalët shqiptar me dosje kriminale, kështu që ai e ka pasur patjetër të ikë dhe të kudas gjithçka para tij. Gjithashtu policët që ndaluan pas shfrenimit 10 minutësh në rrugët e Shkupit ju dokën të dyshim dhe e kishte patjetër të ikë. Gjatë ditës së gjeshme në disa portale doli informata se Spasov e ka pasur patjetër të ikë, sepse është sulmuar nga disa shqiptar me dosje kriminale, kurse emrat e tyre u publikuan edhe nga disa portale. Televizioni 21 kontaktoi me personat e apostrofuar, kurse ata thanë se pikërisht ata kanë qenë të parët që kanë thirrur policinë, sepse vetura e tyre ishte e para që ishte goditur nga Spasov.